Sessiz fakültaya başkiniz. Zihni ortada, aşk zihni balkanı. Ben dayım. Dokunucu okum değilsem, oy bir şıkları, aşk bir balkanı. Gapeti kılmıyorlar, şikolata, ucuneler, diplomalar, ekspertin aklını sotomizmi takip. Presidenti alyansız, oy bir şıkları, kustmaz fakültesi adıntarı, şkansıları, dokumentarı, botanist, fotoğraf, etnograf, kulturist, Përshëndetje, unë nuk duhet të mbas këtij programi shumë intensiv, shumë interesant, me kumtesa dhe me materiale të gjitha fushave, po me një karakter të kthjellë dhe qartë kombëtar dhe nevojën për të menaxhuar këtë potencial në kaq mëdha që ka fjella jonë në mënyrë të përbashkët. Halkë shqiptare, edhe kryetarja e bashkisë e shpëtëroj shumë mirë se çfarë potencialit ka, por unë pa ju mërzi dhe të sjedhi në vendin të ujnë raport me të tjerë se çfarë potencialit ma u kemë. Vetë bashkimi Europian, Europa ka 11.000 specie. Shqipëria me ndonë që ka 3200, 1600 dhe 1700 ndonë në armët e Shqipëris, ka në raport me këte, ne kemi rrëth 18% të potencialit e biodiversitetit, kur zami si përfaqe 30 fish me të vogët të sa armët e Europë. Nuk ka asu veç me këtë të potenciali i malë i atër shqiptare, në piparje në ndërore është i dukshëm dhe nuk ka vend që ne Kani, ka, unë kam me vitë të thana, që kam qenë shumë i ri, kur jam përpjek të merëm profesionalisht me arë. O qështë se kam dhim dhe ditë të sotit, kam halë një punë, që unë kam dhim dhe fatë, sepse o borë i kudës të me një një ka imërtuar që ashtë nëri publik shqiptarë, ka qenë për balë majës hekra. Dhe qështë se përmeti që kam qenë shqytë dhe kam pa gjithë bërë majën e hekrave dhe gjithë borë vendoshme, dhe një putimi të për atyrë, thosha që ta njerë që jetojnë me smalën, me këtë energji, me këtë gjahtotësi, me këtë përkushtim që kanë, duhet pat jetër që ne ti dëshmojmë vetës tonë, Evropës dhe globit për këtë potencial malë që në rëthonë, dhe duhet falenderojmë me një njohje të thellë, në përmes fotografive këtë shohim një stanë, është fotografie pici, pra ka rrëth 90-djetë, dite e gra, luginën që vjen të muthajve, pra simbioza dhe bashkjetesa e ljelut me natyren, në alpe ka qenë të përkryrë. Nuk kam qefë shumë të shokë letrën, sepse edhe në reshtat, mes reshtave në deprave në Dorhamit, Nukqës, Margrafit, Valdacit, Derberit dhe tjerve, thotë kur fjëdoj, me obërdoj letra në malet, të lejtë më obrish më nësorë. Dhe është mirë, pa marësisht sepse është edhe më të doshme që ne përëndohi brejt nanoteknologjisë dhe inteligencës artificiale, sepse këta është një dabotërore, edhe këtë komunitet në shumë delitet, në shumë inteligencë, është i aftë dhe i zotit i bashkanëgjitet të një dabotërore që vidim. Në atër qitare kemi njësa, po themi, arale shumë transisht, në është parku komptarjetet, në është parku i Valbonës, është lume e gashit që është rezerv shtipë të mbrojtën, ka 1150 monumente natyrore dhe të nërturur me monumente tjera kulturore. Unë dojë të nga eksperienca ime, për 30 vjetë që jam përpjekë që të promovej nga pikpamja ekoturistike, e biodiversitetit, e mjedisit, e vjeve natyrore, e është sa kanë pas mundësi dhe dhije të prezentoj Alpët e Shqipëris, gjithmonë jam përpjekë që t'ju japë të tjerëve me dhije vetë jetë animale. Ta dini ju që 30% e turizmit malor, shqiptar, vin për pa vetë jetën mërë. Pra vetë shqiptar, i nga një pasurije, vetë jetë aty nga një pasurije malë e kontare, duke mosullar me element potenciat, që janë potemi gjubleta, vetë veshët tradicionale, përdojimi instrumentat, që është dahuta malësise instrumentat tjera, kur mund përvendit një nga një hard disk natyrorë, si ka qenë në Sokol Martini, ku ka ditë, pa ditë që këjnë masknim, ka kënur 11.000 vargje me lahut dhe kja është dokumentuar nga autoritetit e kosë. Dhe këtë tërgonë të shfarë përveç potencialin natyror, tërgonë edhe njëherë potencialin njërzorë,
të malë që kanë atër. Unë nuk vetëm do të disi me shumë fjalë, por vetë pamjet në kohë dysh me ta tregoj për një mahnitje. U përmendën këtu thellësisht dhe profesionalisht kapacitetet siç është kuvinë e ndërtimit në tërësi, është aorta më e rëndësishme e ekonomisë shqiptare për muaj e zhvillimit ekonomik, pse jo edhe politik. Unë jam për open mountains, si njëri që jam marrë në alet, jam për këno malte dhe jam për tjekë që të shok nga afer, që shfar potencialit ma kemi, jam për një për altet hapër. Ta fillojnë hapjen nga ne, ju ke pas parasysh që natyra nga ka kryu këtë potencial ka shtë malë, dhe një betë ne e kemi nda, po themi, fatisisht, ose historikisht në të shtete, jemi detyruar që altet shqiptare ose që shtot vjeshtë të nëmëna, janë një ekosistem i cili duhet menagjot një njërë përbash, dhe më do të tosha është modeli më i mirë duke pas për asfishtë dhe komunitetin vital, që ndodhet në Alpe, është modeli më i mirë që mund të sjellim jo vetëm për rajonin, por edhe me gjerë, se shqiptarë e maleve kanë ditë ta rëgullojnë marrëdhënien e vetë jetësore, ku kemi dëshmin më interesante që është kanoni lekë të agjitit në drejtat zakonore. Herë pas e jam përpjekë me ato ku kam marrë pjesë, jam përpjekë që t'jenë edhe t'a qëjë zonin e atëve këtë potencial në shumë vende e në qytetet të Evropës, është marrë pjesë në elemente kombëtare, rajonale, europiane dhe botërore, duke ngritë sepse Alpët shqiptare meritojnë një respekt të madh. Nuk kujtoj vetëm një moment, në anë jam në qindra momente nga të kujtë që janë shpejtë me konsiderat plakë, ma grafë e thotë, ku ishte një nga shafat e kërmenit, edhe nuk, në qovë se nuk gjej bimin që po kërkoj, unë gjeta njerin e maleve të rogë. Gjeta të tom e zërë gjeri, njeni e thotë ashtë 2 meter 9 cm, jetër 2 meter 10 cm. Unë se të më gjatë ata hirë se kush me në nëpër, ta marën se qëfar impresioni i ka firmu manësori i Alpëve Shqipërisë, në një kohë, një nga studiusit në të mlaj, albanolog, geograf, dhe një bazën e hartës fitogeografike që ka banë e dulinës së shkredit, ka nërtu dhe hartën fitogeografike të mërë. Të kërëkomandimit e mija, i bata aty se i kam në marat, nuk po ashtu, një nga ato, unë me ndoj që atë shqiptare, meritoj që të kenë, po themi, qobanin e vetë, kenë agjensin komptare të Alpëve. Për mua, është e pa falshme që sot kemi një plan kombëtar rajonal që së qëtë master plan i zhvillimit Alpeve, kemi një pushtet vendor një strukturuar, tash edhe po të dhe thonë me gjithë problematikat që mund këtë pas dhe ka, po funksionon, kemi një qasje në rajon dhe dëmë dëshmëri për shkakt potencialit, dhe shpak për shkakt të vëshimit të turizmit male, kërkohen të abeshron problematikat, menagjohen dhe të ketë agjensia kombëtare e Alpëve shqiptare që më vonë me një farë dashamirësie, me evente e personalitete e vullnete si që janë sot në pësallë, më në shpjetë për para, është në shpetë bilesë me në thamë që të ka përstesë direkte agjensia rajonale do të thamë. Gjërësila në jetë mundësi ne që të kemi një menagjim një përgjëshmëri dhe një përgjësi. Këto e kam shumë vendet bashkimit të Europian, mos të alamë që të vidi kush nga diktoj ju të bënë agjensi, o po i thëmë agjensi, po kërkohë një strukturë e mjërthiju që meret me artimin e politikave ose me një përndjeve zhvedimin e qëndrushem të një potenciali shumë bërë, natyror, ekologik dhe dimensionin human, në përshojë këtu vetë të në prezent të salë, nga pjesë jemi bitë dhe bjave të zonave, o themi malore, përvesh me mija e mija të tjerë, njerëz vitat, të zotë, në biznes, në ekonomi, në shkenë, në diplomaci, dhe në gjitha fusha që janë të aftë të konkurojnë, balafaqohen në rrëllat të kosë dhe të aqojnë për fara, ta menagjën një që ndurë të këtë të potencial. Një pikë tjetër që me metet përveç të nëmësave të mbaja, unë kemi nga inisiator të kemi të parkur balkanik të paqës, fjalla paqë mund të putët kudo, por nuk do të keshë mërdurët. Momentin ku është shpallë, e Kosova, shteti pavarë, unë tash nuk jem ma për parkë paqë. Nuk ma të paqë me shqiptarëve, jam për parkën rajonal të Alpëve, bazuar një menagjimin e qëndrushën dhe përbashkë të potencialeve natyrore, pa dalime, malazet, sërë, shqiptarë të gjithë. Natyra, ne nga bashkojnë. Nuk lejohet më pas një shekullit, një person që ka një kumari nga thejët e në vërthaj, të shkoj dhe të bëjt
tete orë shkoj të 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 komaraj vetë, po të kaloj si kur motit, kaloj tipin qaf 5, shkoj të furtunis, trasim zanin, i trasim nemen komarës vetë dhe shkoj të të gjenë në rikus të hapën. Pra kërkohet një liri dhe këte liri duhet të garantojmë ne dhe të kërkojmë edhe logari edhe shteti bashkimi, edhe bashkimi të rëpënës, sepse një ndodhemi në Evropë. Një ndodhemi një vend për jemi dalë Evropës. Jemi pjesë e Evropës dhe duhet të trajtojmë si tila, ata do të marim për si për që. Qo se është një nga format në të një organizimit njërzor është bashkimi Evropian, këte model të demonstrojë edhe në bashkëpunimin në mëndërë. Konvente Alpe. Konvente Alpe, më mendoj që duhet të jetë një inisiativ që të njënë nga këj moment dhe të vazhdojmë dhe të pëllojmë për te, ku vitin tjetër mos në lidhëm të gjithë aktivitetet rajonale të përmjithë në konvente në Alpeve dhe të kryoj pashaportën shkencore, ekonomike, diplomatike, njëdysore, të vlerave e shumë dimensionale, të kryojmë për shdo vit, ku kjo vend shkencërisht, burokratikisht, kjo vend në dispozicion qeverive për kase si detyr tashme për të zbatuar rekomandimit që mund zhjetë një konvent në mundet multidisciplinare. Qa do të tokë, unë zdo kjo mërzisma, por dhe të thëmë që ajo që tha dhe kjo doja, unë jam atë, dhe me thëmë, hapja e Balkanit do filloj nga hapja nga Alpet, nga Open Mountains, dhe për të zhjo Alpet, ne kemi dhanë hapun ashtit tonë. 28% të trupit njëri u djenë të një vetë është ashtë. Pas patëm ashtin njëri nuk rrimë dhëtë në kamë. Fatë mirësisht, po ashtë përqenë Shqipëria ka mëne. Në shumë kamë, duen eshnat, edhe shkobi shqiptarë me u shumë kamë, duhet dërësoj si duhet alëve të vetë. Falem në e të klumë.